Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Mjeku je purdhër, mos i konsumoni këto ushqime, po ju dëmtoj në truri. Ushqime dhe pa që pak që përmbajnë pak antioksidant dhe pak ndyrnat të shëndechme, mund të rrisin inflamacionin dhe sheqeri duke konsideruar edhe rritje në mjegullimeve dhe truri. Mjegullaj e trurit është e zakonshme në një nga gjëndjet kur ndihemi të turbulluar, kur kemi probleme me kujtimet e gjërave dhe kemi probleme me përçëndrimin. Shka që e zakonshme të mjegullës e trurit përfshi, përjetimet e stresit ose trishtim, kalim të pa mirë të menopauzës dhe raskapitje, me gjitha të, ajo që dihet për pak është të se, ajo që ha mund të qojë dhe në një gjëndje më të mirë për shëndetin të uajtë si tonë e lëklajt Ja lista e ushqimeve që nuk i bëjnë në mirë truri dhe duhet të qëndroni larkë nga to për të pasur një memorje më të dëfort me kalimin e viteve. Ushqimet ultra të përpunuara Ushqimet ultra të përpunuara ka në kaluar në përfazat të shumëta të, të përpunimit dhe përmbajnë shumë përbërës të shtuar. Këto produkte janë në zakonisht të pasur me sheqer, i të pasëndechme dhe shpesh përmbajnë konservant, artificial, në gjyra dhe pje. She Shëgjerkat si për shëmbull, një shëmbull i përsosur është një ushqim ultra i përpunuar dhe mund të kontribuin ndjeshëm në mjegullimin e trurit. Ato shpesh janë të mbushur me sasit të madhe të sheqeri gjë që, që mund të qojnë në rritjen e papritur të niveleve të sheqeri në gjak, e pas taj mund të shëqerojt me rënje të peshes, nuk e quar në një ndjenjë lodhje, shpër dhe kofunzion më ndor. Ushqime të fërguara Ushqime të skuqura gjithashtu mund të kontribojnë në mjegullimin e trurjet, zakonisht ka në yndyrna të pashëndechme dhe kri, nërsa përmbaj në pak lëndu shqyese. Konsumë e regull të ushqimeve të skuqura mund të qojnë në rritin e inflamacioni në trup, një faktor që kontribone edhe në mjegullimin e trurit. Salqicet Hot dogët gjithashtu mund të kontribojnë në mjegullimin e trurit. Këto ushqime shpesh janë dhe pasura me natrium, nitrate dhe konservantë të tjerë që, që mund të shkaktu një inflamacion në trup, duke shkaktuar kështu simptomat të mjegullimit të trurit. Përveç këtaj, To mishra shpesh përmbaj nivele të larta të jëndyrës të pashëndechme dhe zakonisht nuk ka në materje ushqyese thërbësore. Pijet e gazuara Pijet e gazuara dhe që nërisht ato të pasura me sheqer, mund të kontribuaj në gjithashtu në mjegullimin e trurit. Përmbajtje lartë të sheqerit në shumë pijet gazuara mund të shkaktoj kështu edhe rritje të shpejt dhe rënjit të më vonëshme të niveleve të sheqerit në gjakë duke shkaktuar një ndjesi e plogështie, shpesh të lidhur edhe me mjegullimin e trurit. Për të zbutur mjegullimin e trurit dhe për të përmirësuar shëndetin e përgjithshëm të trurit, rekomandohet të kufizoni marjen e pjeve të gazuara dhe të kaloni në një pje më të shëndetshme, si që është për shëmbull uj, qaj bimor, ose lëngjit e frutave naturale. Gluteni Mardonja me diskonsumit të gluteni dhe mjegullës të trurit është në interes të veçanë veçanërisht për ato që kanë ndjeshmëri dhe intolerancë ndaj kësaj proteine që gjendet në gruri elbi dhe thekra. Gluteni mund të shkaktojë një përgjigje inflamatore të zorrëve dhe sëmundjeve celiake ose ndryshe jo celiake ndaj glutenit, të cilat mund të çojnë në inflamacione të sistemit që prekin sistemet të shumta të, të trupit, duke përfshirë këtu edhe trurin. Ky inflamacion së bashku edhe me keqë për thithje në lëndë vushqyve se mund të qojë në një gjëndje të njohër si kënjë vitet që shpesh quet mjegula e trurit. Ndaj në këto raste duhet të bëni një kujdes të veçant për shëndetin e trurit tuaj për të parandaluar një sër produktesh që ndikojnë negativisht. Pijet me kafein Kafeina e konsumuar gjërëstisht në pije si kafeja dhe qaji mund të kontribojnë gjithashtu edhe në mjegullimin e trurit në mënyrë paradoksale për bërësit e sajtë vogla dhe kafeinës mund të rritin vigilencen dhe përqëndrimi. Konsumit të përt dhe i shpesht i kafeines mund tjeti dëmë shumë për shëndetin e trurit, pasi kështu dhe të ullë edhe performancën e ti. Kjo ndodh për shka këtë dhe hidratimi dhe sistemi tretës në sistemi nervor. Përdorimi të përt i kafes mund të qojë në një efekt të pakthim të mrapa që rezulton në lodhje, dhimbje koke mjegullim të trurit ma dje edhe shumë probleme dhe tjera me kujtesën. Karbohidratet e rafinuara Ekspertët e Elf Lain të regojnë nëse karbohidratet e rafinuara të gjohura gjithashtu si karbohidratet të përpunuara janë në produktet të grurit që janë modifikuar në djeshëm nga gjëndja e tyre naturale. Kjo proces shpesh përfshin heqje e krundeve dhe embrioneve të kokrës, dërsa shembuj të karbohidrateve të rafinuara përfshin bukën e bardhë dhe orizin e bardhë. Drithrat e rafinuara gjithashtu mund të kontriboj në mjegullimin e trurit, ashtu si sheqena të rafinuar edhe këtë procedurë drithrash ju ka në equr pjesën e tyre ushqyese. Rezultati është se këtë ushqime shkakto një rritje të ullet e shpejt në nivellet e sheqerit në gjak. Organizmi ju përgjigjet këtyre luhatjeve me një qmim të lartë hormonal, duke quar në simptomat të zakonshme ma dje dhe mjegullim të trurit të tila si konfuzion, hares dhe vështirësi në fokuse. Aditivët ushqimor gjithashtu ka një rol ndikues. Aditivët e ushqimet janë në substancat të shtuara në ushqimet me qëllim të ndryshëm, duke përshirës gjati në afateve të ruajtjes tjes dhe shtimin e njërës sa aromës. Disa njërës raportojnë në ndjenjën e mjegullimit të trurit, pas i ka ngrënë në disa aditivë dhe një hordë disa ushqime. Duke përfshirë këtu më dhe mbëlsuesit artificial, dhe shkenca rreth e të trurit cilëson gjithmonë se këta aditiv duhet të qëndrojnë në larkë nga shëndeti juaj. Por përveç ushqimeve që ndikojnë negativisht, ka dhe ushqime të cilat duhet i shtoni në djetën të uaj për një performansë më të mirë të trurit. Qokolata Prezenca e shtuare ka kaos në përmbajtet të qokolatas, e cilar shumë e njohë për efektet e saj antioksiduese të cilat të detyrojnë më së shumë të elementit flavonoid dihmojnë në përmirësimin e qarkullimit të gjakon në tru, element më shumë e gjejmë të këtë qokolata e zes. Peshku Peshku është një ushqim i bekuar. Gjithashtu të gjithë organizmi juaj ajdu të përfitoj dhe që nërrisht truri nga konsumi i peshku. Zarzavatet Të gjitha lojet e tyre janë të pasura me vitamina B6 dhe vitamina B12. Zarzavatet janë të rekomanduara si për moshat e reja, ashtu edhe për të rriturit arat gështenjë dhe në përgjënsi të gjitha dhojë të farrave. Ndikimi të tyre në shëndetin e trurit i detyrojt prezencës antioksidantve omega 3 dhe omega 6, si edhe elementve të tiaminës të cilën ndihmojnë në funksionin e tyre kuritativ. Fruta Këtu futen të gjitha lojet e frutave për më të rëndësishmet janë manat, manaferat blu ose dhe rushi e zi. Të gjitha këtu në raport me infekcionet konsiderohen si një super frut vezë. Sa më shumë avancon mosha, aq më shumë truri fillon edhe humbet funksionalitetin e tij dhe krijohet haresa. Veza për shkak të përmbajtjes së lartë të vitaminës B12 dhe lektinës ndihmon shumë në kufizimin e këtij atrofizimi. Gjithashtu edhe kolina e cila është një përbërës i kolesterolit, lua një rol të rëndësishëm në përmirësimin e kujtesës. Da i konsumi njohës e dy vezëve në di do të ndihmonë dhe shumë në këtë drejtim, Por më tepër do të ishte shumë i vlefshëm. Drithrat në këtë kategori ushqimesh përfshihet më së shumti gruri, misri dhe orizi. Do produkte përveç se janë të këshillueshme në receta të ndryshme, drithrat janë paqë të mira dhe në trajtimin e shëndetit të trurit. Efekti pozitiv i këtyre ushqyesve detyrohet përmbajtjes së shtuar të acidit folik, vitaminës B6, tiaminës, të cilat nga natyrë ndikojnë në përmirësimin e furnizimit të trurit me gjak. Sa më në mosh i e, aqë më shumë rekomandohet të konsumoni këto ushqime në mënyrë që të mbroni shëndetin tuaj të uaj trurit. Manaferat janë të ngarkuara me antioksidan, që apen një shtypje të madhe të fuqishme që lizave të trurit. Manaferat që lune shtrydhët boronicat mund të konsumohet si frut në salat ose në smuthin e mëngjesit. Këto fruta me ngjyrë derë janë të pasur me flavonoide që ndihmojnë në uljen e inflamacionit dhe përmirësojnë në ndjeshëm shpejtësi në të cilën truri mund të përpunoj inflamacioni. Ekspertët e shëndetit thonë se flavonoide ndihmojnë ullin e stresit oksidativ në qelizat e trurit që dëmtojnë edhe funksionet e ti, dhe mos nguroni që dishtoni këto në djetën të uaj. Vëmëndje, informacione në këtë video ka në përqëllim që të plotësojnë të mos të zëvëndësoj në këshila nga mjeku i juaj, o së e si i kujdesit të uaj shëndetsor, dhe nuk ka në përqedhim që të mbuloj të gjitha përdorimet e mundshme, masat para prake ndërveprimet ose efektet e tyre negative në shëndet. Pas i ta digjonit këtë video, do juftoj ati bonit like, dhe ta shpërndanit atë në profilin të uaj, në mënyrë që të informohen dhe miqët e